Pas dëshmisë së Marcela Pushanit, mësueses që tashmë akuzohet për vrasjen e motrës së saj, ka qenë pikërisht Amanda e cila ka marrë fillimisht thikën në dorë dhe kjo e fundit ka tentuar që ta neutralizoj apo t'ja heqë nga dora, por teksa janë konfliktuar dhe janë përleshur, mjeti prerës ka prekur trupin e Amandës duke i shkaktuar me njëherë vdekjen. Megjithatë, Marcela Pushani së bashku me nënën e saj kanë lajmëruar ambulancën duke deklaruar që afërmja e tyre nuk ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore dhe se mendojnë që ajo ka ndruar jetë për shkaqe natyrale. Por më pas autopsia e 37 vjeçares ka treguar që nuk kishim të bënim me një vdekje natyrale, por se ai viktima kishte ndruar jetë për shkak të një plage me mjet të mprete, konkretisht një thik. Megjithatë, policia e Tiranës ka kryer edhe disa verifikime të tjera, është një zonë fakt që mbulohet me kamera duke patur një itinerar të viktimës se në çfarë ore është paraqitur në banesën e saj, ndërkohë që aktualisht në këto momente po zhvillohet edhe ceremonia mërtore për ndarjen nga jeta të 37 vjeçares, ndërkohë që motra e saj, mësuesja Marcela Pushani, ndodhet në parë burgim atje ku akuzohet, siç e thash, për vrasje për shkak të rrethanave familjare, cila është një vepër e rënd penale.